Mirë më gjësë për shëndetje për gjithë shikua, nga unë andikap gjiu, mirë se vini në transmitinë drejt për drejt në report televizionu, mirë se vini dhe më gjësë në sotëm në emisionin shtypi, ditës dhe jo, dhe në orë nëndë dhe jemi së bashku, do të njimi me titut kërësor të gazeta për sot, do të komunikojmë saj dhe konë temës së ditës, ku do të rikëthehem i të flasim për më gjarë të rëndë në registruar në qytetin e dursit për ku kanë vrarë baban. Me një pyte shumë tjesh fakt sepse në gjdo në gjarje të rëndë, ose letemi për gjdo situatë në familje, e jo vetëm edhe në shëqëri, duke zikur zgjidhjën e parë kemi dhunën apo edhe vrasën. Pse ndodhë kjo? Dhe pa të edhe që do të shëmë edhe levizën që arkullimin në automitëve në kryqytet me interes. Njësim pasur në shtypit, sot jemi ditë e martë, dhe da të shënon 27 shkurt për vitin 2024. Pasur në shtypit e njësim e gazetën Panorama, si shdo më duke parë, zhvillimin kryesor ka të bëj me amnistin, amnistin penale, negociatat për dëja dy kushte e pësës për votimin e draftit në kuvend. Pra edhe njërë për amnistin penale, negociatat për dëja dy kushte partijës socialiste për votimin në kuvend. Blokimi, Përdeja e kryesuar nga Lullzim Basha e kushtozon votën e saj e, për projekt ligjin në penale me dy kushte. E nge lejda i kërkoj plëcim në dy kushteve që përdeja të votojë versionin file start pareqitur. Dy kushte tona për amnistim penale janë e para të mos përfshije në amnisti personat e dënuar apo personat që janë nënhetim nga SPAK dhe GKK dhe dyta të përfitojnë nga amnistia të gjithë qytetarët që kanë protestuar për kauzat e tyre u shpre a i. Partia Demokratike propozoi amnistimin e protestuazve të periudës kohore 2018-2020 Në faqen 4 janë më te për detaje, por besoj se kuptuash me ishtë të pak dy kushtet e pëdës zyrtare për amnistin, edhe më dhe që letëzova në faqen e parë. E cimë si më te i, Investimet strategjike, birnë, qeveria, pros gjatjes sa fatit, por kunder forcimit të kriterit, dokumenti që rëzën propozimin. Ndryshimet ligjore të propozuara nga Eduard Shalsi u japin më shumë rol ministrave të linjës, ndërsa në këtë foto është kërë ministri Rama dhe Ndryshimet. Ministri e Turizmi dhe Mjedisit Mirela Kumbaro. Kalojmë në tjera zhvillime, një zhvillim të rëndësishëm fakteve të pritëshëm në Shqipëri gjëtë kësa jave, nesër dhe pas nesër, së pari nësër. Samiti për Ukrajinën pra zhvillohet nesër, Volodimir Zelenski për herë të parë në Shqipëri, Tirana në shtetë rëthim. Më 28 dhe 29 në shkur, do të mblidhen liderët e Balkanit përndimor dhe të Europës juglindore e gjithë policia e shtetit në gjadishmëri. Në këtë foto është president e Ukrajinës, Volodymyr Zelenski dhe Kryeministri Edi Rama, pra njësër samiti për Ukrajinën. Ndërtimi, hec Skavica, voa pra zërja Amerikës, së në njëtën e mbi 15.000 banorve dhe s'il dëme të pari parueshme. Kushtetuosja si vendimi atë për jarinis procesin për njohjen e pronsis. Personash 2024, dirigenti flok bardhë dhe trompisti e bandës mbretërorit të zogut, a i që shkryon është thomanika dhe lezoni në faqen 15 sheri vdekje prurës me enverin, zbardh dhe dosje e sigurimit, raporti i bashkëpuntorit prurësja dhe mëkatet që e vranë Sabi Haka si matin. faqet 16-17 është rubrika dosjer histori. Kalojmë dhe opinionet e ditës, edison njëbi për shumull shkruan mish dhe ndryshk. Nga pëllumë nako mund të ledzoni, dy botët e vrasjes në shëna vlashë roli pozitiv i Indonezis, është opinioni që shkryon ardit gjinali. Mirë, përfunduam nga zetën panorama, ishte gjithë shka që pasurën faqen e parë në këtë të përdiqme, në numrin e kësajt martë, Zhvendosemi me gazetën tema, në fotën kërësore të së cilës, në ndërë të tjera është Altin Domani, drejtu si i, i Spakut, apo edhe Erben Kraja, por shumë i dhe shkrimi që shëqëron që për të kuptuar më konkretisht tezat e qëtë të një amnistie për krimet që heton spak. Zërat mediatik pra në berishës, pra për tezat e qëtë të një amnistie për ato krimet që heton spak. Më në në fashet 4 dhe 5 më të kjo është një nga uh, qështet e debatuara se i bërket amnistis penale. Sheri mes mislimanve, Yuli Gura, Muslimanët shqiptarë nuk kam se pagojnë faturët e gyllenizve të përzën nga vendit tyre, spak të marë nën jetim komunitetin musliman. Vrasja tronditës e në durës, fletë bashkëshorti e pëllumë dhmetës, unë jam një grua e dhunuar, as dritarët e katit të dytë nuk hapeshin, perdet ishin me njitës, e afërmia e familjes Blerina Metës, Pëllumbi ishte e gërësir, e ka torturuar gruan, gjëgja i ti ka vrar djallin. Dalin dokumentet zbardhen të pathënët e gjyqit e Ramiz Elis dhe Dil Qarqanit, u dënuan se mërnin arin e thesarit të shtetit për të bërë dhëmb floriri. Më më të zonim më të epër në faqet 10-11 është e një dhe hapsirë që pasirojt rubrika histori dosier, por pa tjetër që me zhvillimet të ndryshme. Rama i dërgon letër falenderimi Blinkenit, Shqipëria synon të e samitin e Natos në vitin 2027. Antena brënda familjes muli përgatit një sulm nda i vizitës zelenskit. Projekti një shint milion dolar hapet tenderi për bajpasin vlor orikum. Vë edhe një su opinioneve të ditës, mero bazë shkryuan ose me mua ose me arion. Këllëm dhe kopinion i radhës që vjen nga preqë zogaj. Shpërblimit i ranës zyrtare për stabilitetin në rajon është komprometuar nga korupcioni masiv dhe nga andi bushati mund të zoni sa vlen në Albin Kurti në Macedoni apo në Macedonin e Veriut. Mirë, ishte gjithë shka edhe për gazetën tema. Mirë, pa umërko është vendosemi me gazetën dita që është e radhës dhe du të shohim numërin në në e kësajt marte. Zhvillu një kërësor vjen nga Viktor Malaj dhe së që kemi në ekran banë të e në thjeshtë gangë steret, por du të manim edhe të tjera detaje për të kuptuar për këtë zhvillim kërësor në gazetën dita në numërin në në e kësajt marte. Pra edhe njerë gangë steret. Gangë steret politikë kanë kryuar qetat e tyre. Popullit i dhuruan të drejtën të ikë nga sytë këmbët. Po ne, të pazotët për të konkuruar në tregun e, e gangsterizmit dhe në tregun e ekonomisë të vjedhur, si të bëjmë. Produkti vërtet e sundimit të gangsterve është një popull pa busulljet, e të cilit endet në përbot, dërsa gjusme e sajt mbetur, kanë derin të meret me korupcion, drogë, vrasin me pagjes, prostitucion dhe bijoz, E me gjithatë, sa kolul zonë marzia jonë dhe buqasin altoparlantët e trushplarjes medjetike, ata do të përcaktojnë fatet tona dhe fatin e vendit. E gjeni në fashët 23 të plot për shkrymin nga Viktor Mala i gangsteret që dhe si zhvillin kërësor nga zetën dita në nëmërë e kësejt marte. Katër vjetori i vrasjes Qerim kelmendi, Adem Jashari dhe Berisha. Një letër e familjesë. Qëfar shkruan familja Kelmendi në një apel të shpërndar dje për medjet dhe një intervjistet të ndirit botuar në dita, ku fletë për mardhënjët e uqëkës me Shqiprin dhe drejtuësit e fësaj. Rubrika e res, kanoni, barkodin, video dhe audio, para lejmërimi në mënit dhe bisede sekrete me sëramës e blinkenit. Etësim në tjera zhvillime me gazetën Dita, histori, sa i kishte rogën Enver hoxha dhe a kishte a i sozi si pas djalit të Mehmet Shehut, qëfar shkruan të revista Time në vitin 1971, një reportaj për Shqiprin komuniste dhe dritë uësit e saj. Qëfar thot djali i shkryeministrit mbi hapjen e dosjeve? Pjesë nga libri James Pettifer, ishulli grek me gjesht mi banor, ku vetëm 90 nuk ishin shqiptar. Pjesë nga libri grekët i profesorit Oxfordit, ku thot që historiet regon se grekët dhe shqiptarët në fakt nuk janë dy popoj miqë. Rubrika në brendësi, me disa zhvillimet të ndryshme, dërgimi i Taurus, Gjermania refuzon raketat për Ukrajinën antarësimi problematik. Hungaria i jep miratimin Suedis në NATO. Bursa dhe ndihmat dhe ndihmat e bashkis bët fjalë për mbledhin e kshilit bashkjak. Kshilat e mjekut, ushimet e duhra për ulqërën e stomakut. Shëndet i mirë, mëngjeset me 400 kalori dhe pashtuar pesh. Përfundojme dhe me gazetën uh, Dida, sepse i pamë me radhë gjitha shvillimit që në faqen e parë, Dhe që vendosim e gazetën shqiptare në këto mende, duke parë së pari zhvillimin kryesor që ka të bëj me një debata apo qështje për hecin e skavicës. Fokusohemi më konkretisht, a i që pëshkruan, le temi, është zëri i Amerikës, Voice of America, debati për skavicën, qeveria ka loj ligjin pa studim dëmesh. Ekspertët në VOA, hidrocentrali, po shkelen parimet kushtetuese. Ligi po saqën për hec skavica, Komiteti Helsinkit u shkel ligi për prokurimet publike, koncensionit, ligi për vlerësimin e ndikimit në mjetë disë, e të tjerë. Mirë shëqërojët pra edhe me foto ilustruese, edhe në njërën për e fotove është dhe kërëj ministri Rama. Mirë shumë pak opinionet e ditës, shkrimin nga Andi Bushati, që e pam në tema është edhe nga zëdën shqiptare, sa vlenë Albin Kurti në Maqedoni. Nga dritan Hila mund të ledhoni për shkenë starët dhe sharlatanët, një rinjon që për i zvërtetës, me a i se mbaj mëndë dhe në besoj nuk e bojë e pam dhe ditën e djeshme në njëtë për ditëshme. Rama, letër për Blinken, Synojmë të presim samitin e NATO-s në vitin 2027, jemi të përkushtuar për stabilitetin. Mesajsh për sekretarin Amerikanë të shtetit, kjo do të përtsilte mesajshin e fort se rajoni, është i një rëndësie strategjike. Vjojme nga zëdën shqiptare. Debatim investimet strategjike bjernë qeveria prosgjatje safatit por kunder forcimit të kritereve. Amnistia penale, qeveria, deklaron, përfitojnë 3.800 vet alibej, dy kushte për të miratuar në kuvend. Për dëja zyrtare të lirohen protestuesit që mbahen në burgje. Durës, horori në shëna vlash, që gjerëta meta, babaj në vrava, sëpse kisha frikë se do të më vriste me bombul gazi. Mbledhja, nga bursat për nëzënësi të këndima ekonomike, këshilë bëshka këtë i ranës më miraton disa vendimet të rëndësishme. Dosir nga Fatos Veliu, qazim u leti në kretin e zogut, si u bën armish për vdekje. Atë Stefano Rinos, filantropi i padukshëm që predikon dëshurin. Më të zoni në faqen 15 më shumë dhe më gjeni më te për detaje. Mirë, me këto zhvillime kërësisht nga aktualiteti, përfunduam edhe me gazetën shqiptare dhe do të kalojmë, do të zhvendosemi në gazetën Telegraf. Kjo e përdiqme është e radhës, kështu i që shojmë gjithë shka që pasirojët në faqen e parë. Shqiptarët paguajnë rreth 5.5 miljard lek për kariget e 21 deputetve me mecë në kuvend, pra deputet që nuk, pagu, nuk flasin fare, në ku vendë. Shojmë edhe njërë, shqiptarët paguajnë në rreth 5.5 miljard lek për kariget e 21 deputetve me mecë në ku Parlamenti që zduam, deputetet me bordero milionerësh ngrohin kariget në seansa 8 minutëshe në ku që prodhojnë ligje klienteliste e jo rritje pensioneshe pagash për popullin dhe riepin në një vit fjetje në hotel, bileta uftimi, dira u shimore, pages telefoni qira banese edhe tjerë, ku një deputet kushton 129 milion lek në vit, kurse qeta mos përfilse me 21 deputet që nuk kanë folu ras njëherë për shqecimit e popullit që i ka besuar me vot merë rreth 5.3 milion euro në vit. Ja lista, e ja, atyre që ndoshtë të s'kam fëllur asë njëherë, e le zonin faqen 4 në brendësi. 12 kryeministra Europian, presidenti Zelenski, vjenë sot në Shqipëri për samitin e Ukrajinës, rama letër Blinkenit, synojmë organizimin e NATO 2017, për pra samitit vitit 2017. Analiza nga inxinjër Gjafer Murseli, burimet e nëntorgës shqiptare u janë lënë dorë bandave në dërkomtare, mafjes dhe oligarkis vendore. Samitin në Londër, presidenti e Bergjit, godit dhe fort Shqipëris, i duen 70 vjetë për të arritur standartet e jetesës së bashkimit e Europianë. Zonat e mbrojtura kur banë për gjepin e oligarkisë. Komisioni në kuvend, prozgjatje sa fatit për investitorët strategjik dhe kunder forcimit të kriterëve, njës plani për betonizimin e zonave të mbrojtura, i dhe një miljard lek për konsulens në bindëryrje të ardhshme në parku në Karavastas, liqenin e shkodrës për metit, thethit dhe valbonus. Mbetemi në telegraf, me të tjera zhvillime, fletë generali i këngës labe, Golik i Jaupi për labërin dhe këngën labe, ka në shkruajtur, dritroa gollë Ismail Kadere, Recep Qosja, Aristid Kola dhe shumë korifejt të tjerë, në gjdo shtetë që shkoj, miqve u dhuroj nga një stem me flamurin kuqezim. Kuvendi shtati labëris të regoj vlerat më të larta dhe tare të shëqatës që është kolona e patriotizmit kombëtarë. Aktualitet rriten me 50% biletet autobusve për linjat ndër qytetë, pronarët e lënd fileve importojnë në Shqipëri mish frigoriferik, 20 vjeqar nga Kina, Mongolia dhe Rusia për konviktet dhe qerdet. Sport nga Gron Kaja, fletë ish futbolisti Vlazni Sjusen Dedja. Me këtë sistem Final Four, futboli po humbet në vlera, treneri i Vorës, Klodian Arbri, gjdo ndeshje si finale janë ndeshje dhe radhës dhe renditën në superiore dhe në kategorinë e parë. Shohim rubrikën mozaik dhe aktualitet në këto momente, kjo i shmet zane, njëzet shkurti 4 datave, datë lindja e Havzinelës, pushkatimi i patër Anton, Har... Anton Arapit dhe lefnosit por edhe rënje diktaturës mjekësim, dhjetë qajra që kurojnë dhjetë së mundit e dimrit, si të shmang një gurët në tëndë dhe roli i hudrës për zemrën. Në Europë, plasin protestat e fermerve në Shqipëri, fermerët në hares dhe jetimet të vakta për të e bulmetit. Opinionet e ditës nga profesor doktor Sazan Guri Montlidzoni, 80 vjet nga masakra greke në qamëri. Isar Rekaj, kryetar i FSH shkruan financimi i arsimit publik. Me këto zhvillime, me opinionet dhe komendet e ditës së fundmi, përfunduam gazetën Telegraf dhe duke mundës i që të ndalemi këto omendet në panorama sport për gjetër dhe për të marrë zhvillimet sportive të ditës. Në futbolin në vend, di është mbilur kjo javë në kategorinë superiore, Laci Heroik blokon tiranën me 10 lojtarë. Bardhe Blut djekin shansin në një avantaj numerik, barazim në një stadion me vetëm 100 tifoz. Stoli i varfër streson fagun, josa kujtuon se kishtë embaruar me një me zero. Ali Voda elektrizon vlaznin, dinamo ndalet tek traversa. Një super goli me sfushorit u e fitore në shkodranve që shkëputin nga partizani dhe i bëjnë presion e Gnatjas. Në foto janë lytarët e vlaznis duke festuar pas golit të Ali Vodës në ndeshen dhe dinamos. Mirbo, po shojme dhe rezultatet e plotat javës 25 në kategorinë superiore dje Tirana Laci 1-1 dhe Dinamo Vlasnia 0-1, ndeshe që në lojtur Nel dhe në Durës, e të djelen e Gnatja Teuta 0-0, ku kësi e rëzeni 1-2, së Partizani 1-0. Vëzhgimi, efekti, partizani nuk fiton do të patsarën dhe magetin. Intervista, Vangjeli, një gjoll në korç, kësë këndërbe, nuk ka limite. Sulmës i shkurta i flamurtari e ka në superiore. Bülisi dhe Elbasani nuk shkrepin në balsh. Kategorije par, dueli e skryësuesve nuk ka fitues, zbardhet kalendari i fazës të tretë. Akuza federatat paralele, vjerë dhe korupcion nga Arjan Konomi. Shojmë së fundme dhe zhvillimet nga futboli Europian, Pritet sërish titular, pasimi si Modric Aslani mer interin në bisupe. Yllë ju, Juventus Italieni Vlahovic në 2024 në ka numra i ashtoksor. Milan, si Ronaldo dhe Rui Costa, Leao bën hapin cilësor nisin bisedimet i të për Alonso në Bajerni i ofron 23 milion rogë. Numërat të frikshëm, 27 gole të anulluar me varë, Real Madridit është klubi më i goditur. Mirë, është e gjithë qka dhe nga zëndon panorama sport dhe kjo është e gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme. Numër i kësajt martë e për datën 27 shkurë të vitit 2024.